Pak ditë më parë, Serbia shkeli marrëveshjen e ohrit me Kosovën, duke penguar antarësimin e Kosovës, ose duke tentuar të penguar antarësimin e Kosovës në Këshillin e Europës dhe votoi kundër. Ndërkohë që në marrëveshjen e Brukselit dhe në aneksin e ohrit ishte angazhuar që nuk do të pengonte Republikën e Kosovës të antarësojë në organizata ndërkombëtare. Nuk pam një reagim, po themi, nuk pam një reagim kushteti se sa të madh nga Bashkimi Evropian për një pikë të marrëveshjes që u shkel nga Serbia. Ndërsa shohim reagim të Bashkimit Evropian për pse u hap ura e Ibrit. Do të thënë, janë pak jo proporcionale këto reagime. Gjithmonë kanë qenë, nëse serbët kanë qenë të lastuar nga Bashkimi Evropian gjithmonë. Do më thonë, ne jemi akuzuës, jemi qërtu për çështjen më të vogël ose për çështjen që s'ka ndodhur hiç, ose për një deklarat i tercialit komplet që ka dhënë dikush për serbët, ne ka pas reagime nga Brukseli, ndërkohë serbët ka mundë me bërë gjithë shka dhe vazhdimisht janë të lastuar nga Bashkimi Evropian, edhe në Kosovë, edhe në Beograd. Nëse në rasin tjetër, Kosova do të kishtë ndërmarë një shkelje të ndonjë pike të marveshës ohrit, jam shumë e sigur që laj shakun e këshumë pas në Prishtinë, që lema që do të vishën reagimin nga Bruxelli, por qeveria Kosovës ishë ndodhë para një presioni dhe një kritike të madhe pse ka shkel marrëveshjen e ohrit. Ndërsa Serbia gjithmonë vazhdon të jetë lasuar, ndoshta edhe për interesat të politikës ndërkombëtare, ndoshta për një çështje tjetër, por Serbia vazhdon të jetë ajo që ka të drejtë të bëjë gjithçka edhe kur s'ka të drejtë. Po ka edhe diçka, ama nëse Kosova do të kishte shkelur një pikë të marrëveshjes, çdo politikan në Serbi do kishte lënë çdo punë që kishte dhe do ishte marrë vetëm me këtë çështje. Të gjitha mediat atje do ishin marrë vetëm me këtë çështje. E gjithë qeveria, presidenti, kryeministri, ministri i jashtëm, të gjithë do ishin marrë vetëm me këtë çështje. Në Kosovë nuk ndodhi e njëta gjë, nuk u ngrit, po themi, kaq fuqishëm nga qeveria, nga opozita, nga media, nga shoqëria, shkelja e marrëveshjes. U la të kalonte paksa në heshtje. Media e ka raportu, dhe më thonë media e ka dhonë hapsiren e dur, por jo qeveria dhe jo opozita. Dhe më thonë, është e vërtet që nuk ka pas shumë reagime, edhe kjo ma shumë është vënë pah nga media se Serbia ka tentu me pengu antarësimin e Kosovës dhe Këshillin e Evropës, se sa është bë buje madhe nga qeveria ose nga opozita. Realisht qeverisë ka taku ma shumë, por ne kemi një ministre të punëve të jashtme që ma shumë është e thirrur më marë me çështje teknike, se sa me çështje të politikës e jashtme që realisht i takojnë, edhe kjo është arsyeja se ne edhe kemi ndjecë në politikën e jashtme, edhe shpesh Serbia si alon këtë teritorin e lirë me vepru për shka që ne nuk reagojmë ose nuk lobojmë në mënyrën e duar se në mënyrën që na takojnë në neve si shtetë.